Karitasi Shqiptar përveç misionit të ti në ndim të njerëzve në nevoj në Shqipëri në këtë situatë pazakon shëndetësore, me mbështetjen e konferences i peshkënore italiane ka bërë të mundur ndimen me mjete higjeno-sanitare dhe diagnostikuese për spitalin rajonal të Shkodrës. Qëllimi i kësaj ndime është të lehtësoj punën e ekipit shëndetësor të këtyre institucioneve në përballjen me pandeminë COVID-19. Jemi së bashku këtu për të bërë një dhuratë, me materialet për të shërbyer atë mjekëve, infermierëve, për të që shërbejin së muru që mund jenë infektuar nga COVID-19. Ne ju dini shumë mirë se në këtë kohë kemi qenë shumë afrë, shumë njerëzve që me çdo lloj probleme, por kjo është një dhuratë të veçantë, që ne pse mund të shikoni vetë atë që kemi dhuruar. Spitali ka nevojë, ne kemi në disa rastet që rrezikojnë të jenë infektuar, në mënyrë që mjekët edhe infermierët punëtorë në spital të jenë në siguruar sa më shumë dhe për të qenë, për të luftuar këtë gjë, por shpresoj rasti për të bërë një thirrje dhe si ka bërë shumë herë, të mos e pasrisë atë fjalë Papa Francesku ka thënë dy ditë për para, non cantate vittoria. Imaginoni, Papa Francesco në selin e Shën Pietrit me njërësit me maskë, shumë distancuar, thot, mos gëndon në fitoren, është një virus që na mund të fitoj, por do të kemi shumë kujdes. Ky kontribut e kjo ndim për spitalin rajonal Shkodrës vjen në një moment të tillë ku vëndy ynë, por edhe vëndet e tjera, po kalojnë në pandemin dhe po përbalen me situatën COVID-19. Sigurisht, Qeveria Shqiptare dhe Ministria e Shëndetësisë kanë punuar maksimalisht për të garantuar veshjet mbrojtse për gjithë stafin mjekësor që punon në institucionet tona shëndetësore, sepse ka parë me prioritet garantimin dhe mbrojtjen e stafit mjekësor nga rreziku infektimit me COVID. Po sigurisht, është shumë mirë kur përpjekjeve të qeverisë tonë, të Ministrisë së Shëndetësisë i bashkangjiten dhe donator apo organizata të cilat na bashkangjiten dhe na japin shpresë për të bërë më të fortë për ta përballuar këtë situatë. Këto nima konsistojnë në dy grupe, e para janë ata që janë për mbrojtje personale, si në maskave që janë thjeshta kirurgjikale ose maskat FFP2-shit, janë solucione dezinfektante të durve ose të ambienteve. Por grupi dytë janë edhe janë pajisjet të cilët do t'i shërbejnë monitorimit të situatës. Pra këto janë termometra elektronik, këto janë pulsoksimetra të cilët janë shumë të rëndësishme. Garantoj që të gjitha do shkojnë në destinacionin e caktuar. Për këtë e muajin përgjithësi ne edhe popullatësi thonë se ne do jemi në kryet detyrës si gjithmonë. Kisha Katolike ka si qëllim që të lehtësoj sa do pak vuajtjet e çdo njeriu pa dallim, me anë të kësaj mbështetje siç ka bërë gjithmonë. Ndërkohë në fund drejtori i Spitalit Shkodër i dhuroi Arkipeshfit Masafra një dhuratë simbolike në shenjë falënderimi.